Para 27 vjetëve, këtu nga Reçaku, nëpërmjet ambasadorit William Walker, jehoj e vërteta për krimet e luftës, krimet kundër njerëzimit dhe krimin e gjenocidit të Serbisë si shtet ndaj popullit shqiptar në Kosovë. Pas masakrës Reçakut, u ndërgjegjësuan, vetëdijsuan dhe mobilizuan edhe opinioni publik ndërkombëtar, edhe kancelarit diplomatike perëndimore. Jemi këtu bashkë si krerë të institucioneve, edhe me kryetarën e komunës, edhe me kolegë nga qeveria e parlamenti, por edhe me zyrtarët e tjerë të shtetit, që të shprehim dhembjen tonë për këtë plagë të hapur, së cilës ende i mungon drejtësia, por njëkohësisht edhe për kushtimin tonë që gjithmonë do të jemi të angazhuar për të sjellur kriminalët para gjyqit dhe për t'i ndëshkuar ata për mizërit e para 27 vjetëve. Lavdi 45 martirëve të Reçakut dhe 11 dëshmorëve të kombit të udhëhequr nga komandanti Ahmet Kaçiku.